Jemi rikthyer në studio, jeni me mua Edean, me Edin, me Anën, me Manushin, me Glentin dhe është momenti që të flasim pak me një finalist të Dancing with the Stars, i cili është gjithashtu një këngëtar, pa dashur t'ja u zbuloj ende. Përshëndetje Ardit. Përshëndetje, mirëmëngjes të Albania, të përshëndetje. Për ne është diku aty afër drekës, por nuk ka gjë. Si ka qenë 2022-shi për ty? 2022 mendoj që ka qenë ndër vitet më të bukura të karrierës time, me plot angazhime, me plot ups and downs, mund të themi, por që më rëndësishme është që kam qenë gjithmonë pranë shqiptarëve, kam qenë gjithmonë pranë ekranit edhe nuk ka qenë më të bukur se të marrësh kaq shumë dashuri nga publiku që na ndjek dhe të ndihesh aktiv, kështu që në fund të ditës kjo që jam rëndësishme do mendoj që 2022 që më ka realizuar të tjerë. Ardit, ke marr pjesë në Big Brother, tani në Dancing. Ç'a do presim prej teje në 2023-in, domethënë se nga këto kompeticione ti ke marr me radhë, më duket. Do ta prisni shumë shpejt. Në janar do merrni vesh. Unë do të di që po punon për një bashkëpunim me Ariola Demirin, një super këngë lançuar këto Arena. Kemi Manushin këtu që i zbulon sekretet gjithmonë. Po, Manushi zbulon shumë sekretet. Që një kostist i shpik dhe vetë. Dhe kemi marrë vesh që po punon fort për atë Dancing with the Stars, edhe më duket se nuk e di, e konkurent, i e finalist tani, po nuk e di, do më thënë, duket se do fitoren me se zbën. I takon? E dua me se zbën. Shiko, unë kam shkuar aty me vërtet për ta shijuar edhe sigurisht për të pretenduar pa diskutim, duke ditur aftësitë mia në kërcim, por që duke parë turinë e gjës, mendoj që kam ardhur në një pikë që e rëndësishme është që e kam marr atë që duhet të merrja, pa diskutim që kjo nuk do të thotë që shqiptarët duhet votojnë për mua në datë 1 janar, por edhe në qoftë se nuk e dal të marr shumën e parë, mendoj që e kam marr, kam fituar dashurinë e publikut dhe mbështetjen dhe brenda vetes se di shumë mirë që mund të jem një ndër fituesit e Dancing with the Stars me gjithë emocionet që kam përfshirë javë pas javë dhe me profesionet që kam treguar, kështu që jam i lumtur me vërtetë që kam qenë pjesë e këtij produksioni dhe fitoj fitimin. Ardit, kam një pyetje spicy, nëse do zgjidhje, këtë do zgjidhje Big Brotherin apo Dancing edhe një herë, po të kthesh pas në kohë. Do zgjidhja Bigun për arsye se është më i thjeshtë fizikisht. Po kë rulota, me këtë dorie kë rulota. Lutem, jam kurioz. Se s'ka pas rulota vi. Olta Gixharin. Në Olta Gixharin vetë gjithë me Oltën në Olta. Edhe unë në Oltën doria. Ardit, shkurt një urim edhe e mbyllim bashkë. Atë urimi im për të gjithëtarët është kemi sa më shumë dashuri dhe të vlerësojmë atë që kemi, sepse shpeshherë ne shpërqendrohemi nga faktorët e tjerë, por që mendoj që me vërtet na mungon të shprehim respekt, të vlerësojmë punën e tjetrit, të jemi minjos për atë që kemi dhe të urojmë sa më shumë dashuri të një të treshin, kështu që ju plotësojmë gjithë dëshirat që keni dhe vetëm lumturim familjes tuaja. Ok, faleminderit, suksese edhe ty edhe urime gëzuar. Jemi tani tek 77 apo jo Edea? Është Ardit Çuni dhe Cilieta, Oj Dashni.